Live from Tirana në Top Albania Radio. Përshëndes nga pjesa e dytë e Live from Tirana, 11:07 është ora eksakte në këto momente dhe ne jemi në studio me të kam prezantuar gjithë ditën sot sepse unë nis programin që në orën 10 dhe her pas here them se çfarë kam pas pak në program si yllin më të ri të muzikës shqiptare, të skenës shqiptare, zonja dhe zotrinj Rilind Alimani, mirë se vjen në Live from Tirana. Mirë qeta Ronaldo. Ke bërë disa orë rrugë për të ardhur edhe e di çfarë, pavarësisht që ti tashmë je në qendër të vëmendjes për shkak të këngës Edhe Malet, që është gjithandej virale, je një djalë shumë i thjeshtë, me këmbë në tokë, i respektueshëm, edhe të komplimentoj dhe të sugjeroja që këto pavarësisht rritjes në karrierë ta mbaje, se kjo të mban në treg të jesh njerëzor, mendoj unë. Patjetër. Si je ti? Mirë, jemi lodh me rrugën që e kena marrë se pak koha me shi. Me punë, me projekte, me mbrëmje live duke kënduar. E tash kjo pjesa e kësaj projektit Edhe Male që ka marrë një hoftë të madh që se kam pritur. Po shfrytëzoj rastin edhe këtu edhe pse kam bërë një video për në TikTok. Po. I falenderoj gjithë publikun, e falenderoj Klodianin, i falenderoj bashkëpunuesit e mi, shoqërinë, familjen për mbështetjen, për mesazhet e shumta që kam marrë. Tani, përpara se të kalojmë tek kënga, tek hiti, tek performanca jote në Big Brother, un kam qef që ti njoh pak njerëzit për te. Gjës në momentit. Ti je nga Tetova apo jo? Nga Tetova. Je 25 vjeç. 25 vjeç. Je lindur dhe rritur në Tetovë. Tashmë ndan jetën mes Prishtinës dhe Tetovës për shkak të menaxhimit, bashkëpunimeve të gjitha këto. 25 vite në Tetovë. Kur e kuptove ti, apo kur të kuptuan ty që ti ke atë dellin e artistit? Dhe unë tani do merrem me muzikë. Unë kam filluar të merrem me muzikë që nga mosha 6 vjeç. Që në moshën 6. Edhe tani pjesa që kam nisë më profesionale është kur kam marrë pjesë në këngën magjike. Me një këngë Pyet zemra, e kujtoj si sot. Kënga ime që thash, do shkoj në Tiranë, do performoj në një skenë që është si kënga magjike, është një ndër, le të them si e kam dashur gjithmonë të marr pjesë në atë program. E kalova pjesën e parë, tash a shkoj më tutje ajo, nuk e di. Kam pat shoqëni që më thonë, prit se puno se do arrish. Puno. Po ndonjëherë ka një fazë që vjen, thua, gjallë mase i mërzit, nuk po hec, nuk shkon. E sa më vike ky momenti që dëshprohesha, ndodhte diçka ose më vjen ke një ide, një melodi për të kriju diçka. Unë i kam diku te 23-4 këngë në YouTube, një album timin. Edhe tash albumin e dytë e kam që është Edhe Malet është pjesë e albumit dytë, po thjesht kom shku me single me i postum. Edhe shpresoj që çdo projekt i radhës të jetë Rilind, ti vjen kjo industri në të cilën ti bën pjesë kërkon para përveç se talent. Në kohërat që jetojmë kërkon para për kurimin e një klipi, për këtë qenë fashion, për të veshur, për të dukur, për security të gjitha me radhë. Ndjes nëse bëj gabim që të pyes, po ti vjen nga një familje me shumë të ardhura, pra e ke pasur ekstra këtë gjë apo je një djalë i thjeshtë që thjesht ke punuar vet? Unë vin nga një familje shumë e thjeshtë. Se i përket të ardhurave, kam punuar shumë, normal edhe me mbështetjen e familjes, me ato mundësitë e tyre. Këndoj, unë në fillimet e mia kam qenë pianist. I kam përcjellur këngëtar të tjerë. Edhe këtë se kam treguar asnjëherë, unë kam disa video në YouTube me kime kesh i vogël, s'mëshja me mri pianon, u desht me hip disa se di si e kanë emrin ato. Shkallë, sol, po. Për ta mri, për të bërë muzikë. Diku te 6 vite kam bërë muzikë me piano. Edhe pas asaj 6 viteve kam filluar si këngëtar. Tek tu ku kisha mundësi, ku muja dëpërtoj. Edhe thash, do e hapi një studio timen. Kam bërë masterclasse të ndryshme. Edhe shpresoj që do ja vlej kjo lodhje e shumë viteve që kam kaluar prapa, edhe çdo monedhë që kam shti në karrierën time, në të ardhmen
jo ti kthej, po ti shumë fishoj. Bukur, edhe un kam bindjen dhe përshtypjen që kur vjen nga sakrifica, nga thjeshtësia dhe jo nga të pasurit, gjërat gati dhe luks, në final të shijon më shumë. E vërtet është. Patjetër do ishte më e lehtë nëse vjen nga një familje shumë e pasur, kontakte network, që të respektojnë se djali filanit apo djali fistekut, ama e them këtë dhe nga eksperjenca të shijon më shumë kur vjen nga një familje e thjeshtë, jo për të justifikuar veten. Ti kalon më shumë kohë në Tetov tashmë, në Prishtinë? Edhe në Tetov edhe në Prishtinë, por si është normal atje në Tetov tani që njerëzit të njohin më shumë, kënga jote është hit, këngët tuaja janë hit gjithandej. në Tetov unë çdo herë jam edhe më i thjesht. Arsye se është vendi im, janë njerëzit e mi, i falenderoj gjithë, më kam përkrah me ato forcat e veta që e kam pas çdo herë. Tetovën e dua, arsyeja e parë që është vendindja ime, është familja ime, shoqënia ime, edhe normal ka kujtime shumë të bukura që s'mund t'i lë anash asnjëherë. Edhe kthehem Tetov ri, diku te 3-4 ditë jam Tetov, 3-4 ditë jam në Prishtinë. Në Prishtinë. Mirë, interesante shumë. Sa larg do të shkosh ti? Sa ma ka shkujt Zoti. Sa do punoj, më shumë se sa mundem. Përgjigje shumë e bukur. Do më lejosh të shkëputemi pak hapësira marketing dhe me të rikthyer Uizi DJ, ja bëjmë qefin të dëgjuesve Uizi pas e të rikthehemi, vendosim këngën Edhe Malet, versioni live që Rilindi e ka performuar gati një javë më parë në studion më të bukur aktualisht në Shqipëri, në studion Big Brother VIP, teksa njëri prej çifteve të këtij edicioni që tani nuk janë më, po çon se ka kjo, kërceni në ritmet e këngës Edhe Malet. Reklama, dëgjoni dhe shihoni këngën dhe rikthehemi shumë shpejt në studio me superstarin në momentin. Drejt, ora eksakte është 11:18 minuta. Ndërkohë, vazhdojmë të jemi në studio me Rilinda Limanin. E di pse e gjej njerëzit veten në këtë këngë, Rilind? Se besoj që shumë herë e ka lënë veten për dikë tjetër. Dikush, çdo herë. Gjithmonë. Çdo kush e ka lut dikën. I ka thonë të lutem, veç shoh një herë. Edhe metaforë shumë e bukur kjo që edhe Malet në dysh i kam thyer të tjera me radhë. Ti e gjendur ndonjëherë veten në një situatë të tillë që ke lënë veten për atë gocën? Pra e ke përjetuar ti këtë dashurinë e fortë? Po pasi e kam shkruar tekstin unë. Lësimin. Mendoj që po. Se e ke kënduar me shpirt. Është një këngë që nuk dua të flas se si është krijuar, pse është krijuar, çfarë ka ndodhur që është krijuar, po thjesht di të them që është një këngë shpirti që ka dalë nga unë. E ke dashur fort? Po. Sa fort? Sa Malet. E do ende? Respekt, po. Dashuri jo. Po fakti që i këndon do të thotë që dëgjoj, e di çfarë mendoj dhe besoj, hajde flasim tash më pak sipas studimeve, çuan në fakt janë ato që vuajnë më shumë dashurinë pavarësisht që publikisht nuk e shprehin, bëjnë si të fortë, si kështu si gangsta, sikur dalin edhe nuk e kanë problem, por në fakt janë ato që vuajnë më shumë. Dhe besoj që disa dashuri në jetë Rilind nuk vdesin kurrë, pavarësisht se me kë mund të përfundojmë apo me kë mund të vazhdojmë jetën. Ti beson te kjo? Unë besoj se çdo herë dashurosh. Unë nuk besoj kështu. Unë besoj që po, mund të dashurosh disa herë në jetë, por janë disa dashuri që thjesht nuk vdesin kurrë. Ndoshta nuk s'desin kujtimet. Por dashuria si ndihet? Do gjej një rrugë për të lindur prapë. A është privilegj kur ti ke shansin të këndosh dhe të bësh që kënga jote që është dedikuar për personin që ke dashur deri tani më shumë në jetë,
ta dëgjojnë të gjithë si është pra kjo ndjesia dhe mbi të gjitha duke e ditur që ajo goca sa herë për shembull ka qenë duke parë Big Brotherin të natë, shet ty tani dëgjon këngën në YouTube, e dëgjon në lokal, e sheh në TikTok dhe ajo e di që është për atë si është kjo ndjesia. Unë ndjesin nuk e di, thjesht mund të them që pse more Ronaldo. Jo, nuk dua se për këtë pjesë kam qenë shumë privat. Nuk dua as emra asgjë, bisedë në parim. Emri, s'ka nevojë për emrat, por kur diçka krijon me shpirt, edhe ndjen kur e shkruan. Edhe mos del kur kënga, edhe nëse publikohet ka vetëm një views, por ti është kënga më e mirë në botë. E mora përgjigjen. Edhe duket ti që dashuron me shpirt edhe je çuni ndjeshëm. Tani, të pyet edhe pak Ledion në Prime, edhe por unë dua ta elaborojm pak më shumë historinë e kësaj këngë që u bë kaq shumë virale. Tekstin e ke shkruar ti? Po. Muzikën? Unë. Okej, mrekulli. Dhe publikohet versioni origjinal në bashkëpunim me Klodian Kodrën, por viraliteti ndodh, mos gaboj, tek një koncert i Alban Skënderaj në Prishtinë. Veç videon që e kam bërë atje. Tani ti ishe e ftuar për të performuar aty? Jo. Po ç'a ndodhi pra? Mi kesha një me Klea Qutra. Okej. Që besoj e njini. Po. Warm-up ishtë në koncertin e Alban Skënderaj. Edhe i shkruajt unë, Klea ka mundësi, dua të vi, jam i lirë, nuk kam asnjë punë, a do mund të vi, dua të dëgjoj ty. Dhe normal koncertin e Albanit. Shkova, e shijova pa mas, po kish një moment që më pëlqeti shumë atmosfera që krijojmë brenda. Dhe thash, okay, do e bëj një video, dhe do e punoj këngën time në version live, do mundon të kthej kishe e këndon publiku. Okay. Më pëlqeti video, dritat, gjithçka ishte perfekt. Edhe dola, si isha backstage, dola pak anash. Kënga ishte publikuar ndërkohë, versionin. Kënga ishte publikuar. Okej. Edhe thash, okay, do e bëj videon, edhe ja dërgova vllaut tim të vogël, e kam një 16 vjeçar që merret në video. Faleminderit. Edhe ja dërgova ai, tha, shumë video e bukur, do mundon tha ta bëj sa më perfekt. Edhe shumica kanë menduar se unë kam kënduar tek Alban Skënderaj. Po pra, edhe unë kam menduar ashtu përderisa të pyeta. Thjesht ke një ide momentit edhe dhezi pa hiri. Shumë ka dhez, pra, siç i thoni ju andej. Shumë ka dhez kjo këngë, kudo del janë këto faqet edits që bën kështu në TikTok, Instagram. Dhe ato reklamat e fustaneve që e përdorin. Po, në reklama, po një gjithandej, po dhe këto editset për zemrën e lënduar, për dashurinë, e të gjitha me radhë. Nga një thënie aty anash. Po, edhe është çuditshme në fakt, edhe pse në metaforë ka njerëz që edhe malet, pra i kishin thyer për dashurinë, por ndonjëherë kur nuk është e shkruar. Më pas, ty të vjen ftesa për të performuar, pra, ma tërko pak të historinë, pra si u gjende ti nga Tetova në Prishtinë, ku ishe, ku di unë live në Big Brother. Unë sa i kisha qelë syt, Ronaldo, isha të e shiju kafen. Okej. Edhe thjesht jam duke e parë që më thirrën një numër i Shqipërisë. As nuk e dija kush o, as pse, edhe telefonin e kisha mbi tavolinë, thjesht veç e hapa. Edhe thash përshëndetje, tha jam ky Sajmiri. E përshëndesin Sajmiri. Autor në Big Brother. Edhe tha, kemi zgjedhur që me këngën e Dhemali që ka shkuar goxha viral, të vish të marrish pjesë në Big Brother People Benja. Të performoje për surprizën. Të performosh. Që është rast shumë i veçantë. Shumë i veçantë. Se zakonisht aty nuk është vend për performuar, më shumë se sa është një ndër televizionet më të mëdha të Shqipërisë, kështu që nuk e kam dyshimin që jo reklame mirë për mua, po gjithçka në benefitet mia. Patjetër. Edhe seriozisht e mora telefonin prej tavolinë, po thash përshëndetje. Edhe një herë ti, alo përshëndetje. Po çfarë do bëhet, pse? Po patjetër avis, jo, tani nisem. Edhe rrugës nisem një ditë para, ndodhi ajo që të tregova ti. Dëgjoj tani, se kjo është realisht shumë e çuditshme. Ty kjo gjëja që ma the mua të ndodhi para se të vije për në to pas? Para se të vije.
Një ditë para nisa unë për në të kanë marrë mësysh. E ke parasysh Dgjoj, e ke parasysh ndonjëherë në jetë kur një gjë e mirë, ti shkon për një gjë të mirë dhe duhet të ndodhi diçka, ajo energjia e keqe duhet shkarkuar diku që të dalësh mirë, pastaj mund ta themi? Po. Se mua më erdhi shumë keq kur më çova fotot, shqyr zotit pa asnjë lloj dëmi fizik, ishin thjesht dëm materiale, por ti pate një aksident pra. Po, një aksident në autostradën e Kuksit. Diku te ora 8 e gjys mbrëmje. Kishte shumë shi. Pra ishte po atë natë që po vije për në top apo një natë para? Një natë para, që ti do vije në Tiranë për të akomodohesh e ti ishe gati për spektaklin. Rrëshket makina, çfarë ndodhi? Ndeshje, po mbi të gjitha. Për plasje, po ju i thonin ndeshje, po. Na ruajti Zoti. Ne isha me Benin, Lenoksin edhe vllaun tim të vogël. Ne dolëm pas një gërvishtje. Sa për makinën rregullohet, se kena problem. Makina u bë më? Bëhet more. Si s'bëhet? Me çfarë erdhën në Tiranë pastaj? Me makinë tjetër. Po dëgjoj, këto janë sfida. Mos bëjmë reklama se. Po, e kuptoj. Këto janë sfida shumë të bukura se ndonjëherë fati edhe të teston se sa forte do të një gjë. Thotë, "Okay, e do fortë këtë gjën, pra e do të që ti je superstar i momentit." Dhe zgjedh që të na testojë në forma të ndryshme, shqyr Zotit dhe shumë mirënjohës në këtë rast që nuk patët asnjë dëm tjetër përveç dëmeve materiale të makinës, se ato sigurisht rregullohen, siç themi ne këtej nga Shqipëria, hekra janë dhe tek hekrat shkoft. Por gjithsesi ishe realisht një superstar atë mbrëmje teksa performoje. Çfarë të thanë njerëzit që performove për Kesin dhe Stelinën? Sa është një dashuri e komplikuar ajo? Unë dashurinë atyre nuk e di. Se di çfarë janë duke bërë, çfarë do bëjnë. Dashuritë e Gen Z, pra Gen Z kështu dëshiron sot, Toxic Love. Mund të them që e kam kënduar këngën për publikun, shpirtnisht. Se unë nuk i njoh ata personazhe. As nuk e di se janë çifte, sa duhen, pse duhen, pse thjesht vlerësoj ftesën e vllajt të madh. E vlerësova shumë. Edhe një falënderim shkon edhe për Big Brother VIP Albania që ma dha këtë mundësi, kështu që shpresoj t'ju kthej 10 fish më shumë. E ke kryer në performancën tënde aty, po dëgjoj. Nëse telefonata nga vëllai i madh thungullisht eja performon, po eja futu banor. Si do të përgjigjeshit, pra do përgjigjesh alo edhe një herë apo? Për të performuar, kisha performuar, se është shumë okay. Po për të marrë pjesë në Big Brother, si... Pse more? Kam shumë punë tjera. Po mund të bëje këngë more aty? Jo. Se në izolim dhe në momente të vështira lind një këngë shumë të bukura. E vërtet është. Por qëndrimi im më i madh do ishte 2 javë aty brenda. Thua? S'mund të rrim në një vend. Se të pëlqen pastaj, se të futesh shpirti garës në mes. Nuk do kush janë raste shumë të rralla. Unë e kam një të mirë aty. Se s'do dashurohem. S'do dashurosh kur aty? Po. Lej more këto ti dashi. Po, sigurisht. Po lej more këto ti dashi se ti dukesh që je çun që dashuron këmbë kok, po. Jo. Dashuria është vetjeta. Absolutisht, po. Atëherë do të shkojmë ndonjëherë në një shkëputje tjetër publicitare dhe rikthehemi shumë shpejt me Rilind Alimani. Në studio me Rilind Alimani dhe jam shumë krenar se pas disa vitesh, kur të rritëm këto dëgjues si ty në Spotify, koncert gjitha me radhë, unë do them e kam bërë një intervistë me këtë djalin. E bëjmë prapë. Pastaj nuk kapin më, ja, e bëjmë prapë, mirë. Është dokumentuar, kjo dërgohet në YouTube. Kush ka merr? Me Ronaldo ne bëjmë prapë intervistë. Kush do të qoftë që bëhem? Super djal. Dëgjoj, e di që nëse do dëshiroje gjithmonë të bëni diçka në këtë moment, se e di që do bëhet shumë viral se njerëzit e duan. Një version live të shkurtër të refrenit, çfarë duash ti të këngës Edhe Malet, mund ta improvizojmë tani? E ulim bazën Uizi? Okej, ecim. Edhe veten e lash për ty, edhe malet në dysh I kam thy,
Qaj për dashnin që patëm ne të dy. Zonja dhe zotërinj, Rilind Alimani, dhe jam i lumtur që unë Rilind punoj si gazetar në një media që gjithmonë i ka dhënë hapësirën e merituar artistëve, jo vetëm big, por edhe artistëve të rinj për të sigurisht patjetër, sot TikToku, Instagram bëjnë të vetën, por skena mbetet sken, gjithsesi, edhe jam i lumtur që Top Media promovon gjithmonë artistët e rinj. Është e vërtet. Unë këtu e kam pat derën hapt prej para 2-3 vite. Prej albumin kur e kam bërë. Kështu që jam falenderues për Topin. Gjithashtu më fal që ndërpres, e falenderoj Ledionin. Ledion, je i papam, shumë faleminderit për çdo fjalë që ke thonë Big, se unë atëherë kam pak emocione, se kam ndje atë vrullin e madh. Një faleminderit shkon veç për Ledionin, nga shpirti. Patjetër. Mirë, tani, planet, shkojmë pak tek planet, çfarë do të bësh që cili është hapi radhës, sigurisht aq sa mund na thuash. Un kam diku te 5 projekte të kryera. Tash vetëm duhet të zgjedhim cila do postohet e para, cila do bëhet release. Po besoj do jemi ke baladat, se edhe koha e ftohet me shi, borë. Po dhe të shkojnë të ato. Po, edhe më flenë më shumë. Të shkojnë shumë se ke këtë fytyrën. Në zhanër R&B, po. Këtë fytyrën e djalit të mirë, pra je më shumë të këto këngët që unë rrep smuj me më thonë leje muzikën krejt. Fix. Rilind, të falenderoj shumë sot që erdhe në Live from Tirana, edhe që ishe pjesë e emisionit për të ndarë detaje edhe për të folur mbi këtë rrugtim që unë me shpirt të uroj të jetë i gjatë, i suksesshëm, i ndershëm dhe shumë njerëzor mbi të gjitha. Shumë faleminderit Ronaldo për ftesën, për mikpritjen e mrekullueshme që keni. E shpresoj të shifemi shumë shpejt këtu. Edhe për gjëra të bukura. Patjetër. Ju që e humbët intervistën, vetëm pas pak çastesh mund ta gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube. Ne shkëputemi për pak sekonda për